ky moment është një moment gëzimi për ne, e natyrisht një moment i merituar edhe për generalin e ri, Pulaj, i cili për më shumë se një vit e ka komanduar forcën ajrore, po sot promovohet në pozicionin e komandantit, pasi ka marrë dhe gradën madhore general brigade. Jam i bindur që general Pulaj tani edhe me këtë promovim, do të punoj edhe më shumë, edhe më mirë, do të jetë edhe më pranë problemeve, e natyrisht do t'i përballojmë me sukses disa sfida shumë të rëndësishme që kemi përpara. Le të kujtojmë që pas pak ditësh fillojnë punimet zyrtarisht në bazën ajrore të Kuçovës, një bazë NATO-s. Forca jonë ajrore tashmë do të operojë një bazë taktike të rëndësishme të aleancës së NATO-s. Pas pothuajse një viti ne do të marrim edhe do të presim edhe helikopterët Black Hawk, të cilët do të jenë të parët, por jo të fundit në flotën tonë ajrore, e cila po shkon gjithashtu drejt modernizimit, e padyshim duke u përballur edhe me sfidën e vështirë të rritjes gatishmërisë. Ne e kemi rritur gatishmërinë forcën ajrore, por padyshim që jemi ende larg standardit ku duam të shkojmë. Unë jam i bindur që në fund të vitit, me kontributin tuaj të komandantit Pulaj edhe të secilit prej jush, ne do të kemi gatishmërinë më të lartë që forca ajrore ka patur në të paktën vitet e fundit në vendin tonë. Do ta pasurojmë, modernizojmë, do të rritim kapacitetet e brendshme për mirëmbajtjen e gatishmërinë, por natyrisht do të konsolidojmë dhe një marrëdhënie të re, tashmë të konkretizuar me NATO, me Agjencinë e Prokurimit të NATO-s, falë së cilës, siç edhe e provuam, funksionon dhe kemi një përgjigje shumë të shpejtë në mirëmbajtjen, riparimin, shërbimet e flotës tonë ajrore.